Të nderuar teleshikues, ndodhemi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe këtu pranë me kemi njerin që ka kontribuar jashtëzakonisht shumë në sferën kombëtare, fetare, kulturore, në përgjithësi këtu në klubin amerikan shqiptar. Ndodhemi me Marjan Cubin, njeriu i cili sërresht edhe sot e kësaj dite me aktivitetet e tij në fusha të ndryshme. Zoti Cubi, cilat ishin sfidat e para këtu në komunitetin shqiptar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Unë kam marrë në vitin 1974 në kohën kur të dy antekufinit qoftë në Shqipëri, qoftë në Kosovë, ka qenë okupim i vërtet nga slava komunizmi, sepse diktatura e mbante aq keq jetën e shqiptarëve, sa që nuk ishte në mundësi të jetohet normale. Dhe kur erdha këtu e pash shtetin e lirë amerikan, ose shtetin ma demokratik në botë, dhe pash të shqiptarë të shpërndarë në shumë grupe, në shumë shoqata, ose të quje dhe organizata, në përgjithësi kanë vepruar balle kombëtare, shoqata Federata Vatra, Legaliteti, disa organizata lokale, Kisha Katolike Shqiptare Zoja Shkodrës dhe disa xhamia, të cilat i përfshinshin shqiptarët në mënyrën e tjetër rreth vetes. Unë në fillim kuptohet ju bashkangjita Kishës Katolike, sepse aty ishte numri pothuajse më i madh i njerëzve që ishin të ofruar rreth gjuhës, rreth meshës, rreth kulturës. Pastaj në vitin 79 ju bashkangjita Federatës Panshqiptare Vatra, ku gjeta njerëz të cilët vërtet janë nacionalista, janë shqiptar, janë kundër komunizmit, kundër diktaturës, çfarë do lloj, dhe ajo më pëlqej shumë. Dhe në vitin 90 kemi formuar degën e rindës demokratike të Kosovës këtu në New York, por në Chicago, në Detroit dhe në vende ku kishte më shumë shqiptar. Në mënyrën e tjetër kemi bashkangjit gjitha forcave politike, forcave kulturore, forcave shqiptare të cilat ishin në kundërshtim me diktaturën slava komuniste. Duke ditur se nuk ishte lehtë, se një rrugëtim hoxha i vështirë për dy dekada të tëra, normalisht keni hasur vështirësi edhe në komunitetin shqiptar këtu në Amerikë, sepse sfidat kanë qenë të lloj-llojshme si në Shqipëri, ashtu edhe në Kosovë. Nga i tërë ky frymëzim edhe sot e kësaj dite, pasi shohim mjaft aktivitete si të Zoja Shkodrës, si të Vatra, në përgjithësi nga ky motiv, edhe përkundrazi një moshe, vazhdoni të punoni dhe të jeni aktiv. Po shi që kur njeri përqendrohet për të drejtën kombëtare, për të drejtën e gjuhës, për të drejtën e kulturës shqiptare, atëherë duhet vazhdimisht me punu, me vepru, me aktivizu në mënyrë që të ndihmohet. Shumë mirë thatë se në ato vitet ardhjes time dhe kur ishte diktatura në Shqipëri, komuniste dhe slava komuniste në Kosovë, ata e kishin bo edhe një famyre influence në vetë edhe të komuniteti shqiptaro-amerikan këto. E kishin bo që t'i apshtirsojnë punën njerëzve që punojnë për qeshtin kontare. Dhe kjo ishte pra ajo nështë apshtirsia e parë që balafaqohej me ne të cilët ishin të interesuar për të përkrahur qeshtin kontare e kulturën shqiptare. Sot në Kosovë dhe në Shqipëri, por edhe në tërsin në aspiratat kombëtare ka ne aluduem, është një luftë e heshtur lindje prendim. Dhe paka shumë, sikur se shqiptarëve nuk po u shkapen betejat e problemeve të jashtëzakonshme që kemi të bëjmë me të armën dhe aspiratat ku ne aspirojmë në botën prendimore. Si shifni lëvizjet konkretisht në Shqipëri dhe Kosovë, të cilat po mundohen të zënë rënjë ato rrënjë të armisore që kanë sënduar me shekuj. Po këtu në Amerikë, si trajtohen, si qëfar është opinioni i tyre në lidhe me në qasjen e këti problemi?
Kjo mjë tribut vërdetën, kjo më shqetson shumë, të qenë se edhe Shqipëria e ka pavarësin, e ka kalu 100 vjetë të pavarësis, Kosova fitoj pavarësin me ndimin e shtetëve të bashkuarat e Amerikës, me ndimin e komunitetit dhe diasporës shqiptare në Amerikë, dhe me vjetë shumë keqë, se ende ka dilema të njerëzit në shtetet e lira të Kosovës dhe të Shqipëris, se ka duhet të orientohen. Zyrtarisht të ta thunë që do të integrohen në Evropë, por me të rëgu sinqeri shohim shumë gjera, shumë shenja, shumë gjarat të cilat të rëgojtë që ma shumë për krahët të qysh Turqia. Por e në timi prolindor. Prolindor ose Turqia ose mos të më dhe Rusia drejt i direkt. Që ka, është një faktor kështë. Një influence mbra pasene që është aty. Dhe në vjen shumë keqë. Neve pas ardhjes së pavarësisë së Kosovës, pas ardhjes së pavarësisë së Shqipërisë që tash ish dash të kalojnë në fazat e modernizimit të demokracisë, ata ende sukur kanë dilema ku do ishte më mirë të shkojnë. Unë shkoj konkretisht të deklarime që bojnë njerëzit pikërisht kundrej gjeshka si otë Skënderbeut, kundrej herojt kombëtar, kundrej njeriu që bota ka shkru, bota ka vlerësu, bota ka bon shenjat e versimit të gjeska se ote Skënderbeut, kurse shqiptarët një kanë fillu pak ma vonë të kuptojnë Skënderbeun gjeska se otin dhe ma vonë të shkrujnë për te, kjo është praktikisht një gje e shumë e dopt. Në qovë se dikush thëtë se Skënderbeu nuk është heroj komtarë, Skënderbeu nështë është edhe tratarë, keni njështë që kanë studiu. Kuptojnë vetëm zërat e vegjel që nuk mund të dominojnë. Duke dashur të ndërlidhe me sakrificën e juaj këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një mik i juaj, por edhe yni, zotim Hilxhuraj, konkretisht në Kosovë po investon në një dritare të re të informimit ku shifet si fush, jo profitabile, por që profitin e ka nga ana e rujtjes së vlerave kulturore dhe kombëtare. Përkatësisht edhe të orientimit prandimor. Si vlerësoni këtë akte të miku tuaj, të bashkombasit tuaj, po njëkohësisht edhe një shqiptari që ka kontribuar pafundësisht në Shtetet e Bashkuara për çështjen kombëtare. Unë për Mihelin kam edhe mik familjar, e kam edhe bashkëpunëtor, e kam edhe bashkëvendas dhe gjitha ato me një respekt të madh i përcjelli kontributet e tija, qofta jo ngritja shtatorës e nënstreze në Pej, që eshte një vepër male, qoft për kraja ti, për katedralin nënstreza në Prishtin, qoft për ndërtimin e kishës tonë këtu në New York, qoft për krakën e vatrës, apo shumë aktivitetet e shumë të ndryshme, mu me duke që kjo tani për një hapjet e dritare së re, do tjetë një vepër madhështore e Mihelit, por edhe juja të quj të cilet merëni me këtë gjanë për të dhënë një zetë të vërtet, një zetë të liris, një zetë të demokracis e jote anës të cila shkon në damin e komit apo në damin e qështis komtare. Një mesaj, konkretisht një mesaj për bashkombasit tonë në Kosovë, gana juaj, zëtë Marjan? O, shpresoj se të gjithë shqiptarët e Kosovës të kenë në vëmendje, të kenë gjithë mund parasysh se Zotin a ka ndimu, por edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë i dyti, e treti është komuniteti dhe diaspora shqiptare në Amerikë, por edhe doktor Ibrahim Rugovën i cili on gjinë të manë që shë ka kërku nevoja qoftë për rezistencën paqësore, qoftë ma vonë çështjet politike dhe si kryetar i shtetit të Kosovës, kryetari historik, legendar, pra ne i duhet kur mos t'i harrojnë dhe t'i rrinë besnik ides se doktor Ibrahim Rugovës, ides të demokracisë amerikane, jo të përbuzët demokracia amerikane dhe të dijet orientimi i vërtet i popullë shqiptarë në përgjësi. Duke dashur dhe duke dëshiruar të uroj shumë shëndet dhe shumë aktivitetet tjera dhe një fjalë popullore nga ana Dugazina së thotë mos pushof shkur, të që dëshiruar sukses dhe faleminderit për bashkë bisedimin tonë. Faleminderit edhe juve, Gjelen, faleminderit shumë.